Identifikohet shqiptari i cili u vra gabimisht pas një sherri mes një grupi shqiptarësh në Athinë. Bëhet fjalë për 37-vjeçarin Pëllumb Islami nga Delvina, i cili njihet gjithashtu me emrin Sandri dhe ishte me profesion hidraulik. Ky shtetas dyshohet të jetë vrarë gabimisht në një lokal në Greqi pas një sherri ku u përfshin dy grupe kriminale. Sipas mediave greke, viktima ka qenë duke parë ndeshjen në një lokal në Nea Joni në Athinë, kur ka filluar një sherr mes disa shtetasve gjithashtu shqiptar. Ky sherr ka nisur në zonën VIP të lokalit dhe më pas është zhvendosur në pjesën e poshtme ku po qëndronte viktima. Pasi janë përleshur për disa minuta, njëri nga personat ka nxjerrë një armë dhe ka qelluar disa herë me një nga plumba që ka kapur gabimisht Islamin. Ai mbeti plagosur në klavikul dhe u dërguar në spital me shenja jete, por nuk i mbijetoi dot plagëve të marra. Në vendin e ngjarjes janë gjetur 9 gëzhoja dhe autoritetet kanë gjetur makinat e grupit prej 7 anëtarësh jashtë lokalit ku ndodhi krimi.